minut unë veç se I pash një pytje prej agimit që është shumë interesant dhe njërë përshëndetje kjo është live session e para drejt për drejt ligjërata e parë do të mundomi që të kemi këto ligjërata çdo të shtune në ora 18 nëse dikush për jube nuk e pëlqen kohën ose nëse votojmë kundër kësaj kohe në përgjithësi ne do të ndrojmë Por, vetëm pak. Okay. Por ne do të vazhdojmë, dhe më thonë që do të shtune në ora 18 me kohën e juve. Koha jonë këtu është ora 9 sabahit, të të na. Okay, unë do të vazhdoj me pytjen që pash aty, do të ndaj ekranin tim, do të shihni tash ekranin. Mërtet, me të shopi uti në shvej. Ke pytje e agimit edhe jetë liri është përgjit shumë mirë. Është shumë rëndësi që të kolaborojmë njëri me tjetrin dhe të mundohemi që të mësojmë për njëri tjetrit. Kështu që unë e stimuloj dhe inkurajoj kolaborimi në mëzveti, bashkëpunim në mëzveti. Agimi ka pyetur, Agimi Ridvan, te kodimi lojës pas shkarkimit të fajlave për figura, ne duhet të vendosim se çfarë dëshirojmë ne apo mundemi të njëjtat figura. Shtu, ju mund të më përcjellni me të njëjtat figura që I keni shkarkuar, Por, kur të dërzoni lojen, aty ku thot me dërzu lojen, unë do të ndaj ekranin tim, edhe ju e shihni aty ku thot se ju duhet të zëvendësoni figurat, të bëj screen share këtu, desktopin, okay, ju duhet të zëvendësoni figurat këtu, do të kaloj të ndërtoj lojen tënde, dhe përfundimi lojës, kur thotë dërzo projektin tuaj, kam shkruar disa hapa për t'i përcjellur, një hap I parë thotë vrejtje, se grafikat e lojës duhet të jenë grafikat tua. Okay? Unë I kam pa disa për ju që keni dërzuar projektin, shembol në vend Macës, dikush e ka bërë një penguin, pastaj në vend të miut, e ka bërë një... një peshk edhe background ka qenë me akull, me borë, e kështu me radhë. Dhe më thonë, të tri grafikat, para se të dërëzoni lojen, duhet të jetë imaginatës tuaj. Duhet të ketë një tregim pak se tjetër, saj përket lojit të lkurës apo të grafikave të lojës. Kështu që mund të më përcjellni me grafikat e mija, por para se të dërëzoni, duhet të jandroni grafikat. Duhet vetëm të shoni dhe të mërë një grafikat me të njëjtë dimenzione, sepse nëse e ndron dimenzionin e macës apo miut, atëhere brenda parametrat ku thejmë nëse x I macës e të I kalon këtë numër, atë numër 32 e këmë përdorë në një përgjësi, 32 piksela, atëhere ato duhet të ndrojmë nëse grafikat e tua jonë më të mëdhaja se sa maca dhe miut I im në grafikat e mija. Ajo I përgjigjet asaj pytjes, nëse nuk është e qartë, agim lirisht bërë pytja pet por e njëherë para se të dërëzoni duhet grafikat e juve ju duhet të kryoni grafikat e jua Okej, kyqu këtu live session njëherë këtu do të vi nëse keni do një pytje drejt për drejt Okej, agimi edhe një pytje tjetër Si ta kufizojmë levizjen e macës që mos të dalë jashtë rafshit në të katër anë? Shumë pytje interesante. Njerë rafshi, maca jonë, nëse levizmi me shigjetat, tashmë dalë jashtë rafshit. Edhe pytje agimit është, si ta kufizojmë levizjen e macës që mos të dalë jashtë rafshit? Okej, atërë e zgjedhëmi këtë edhe ju do të shihni një ekranin tim, unë do të kaloj këtu veç, e shoh, a shihni një ekranin, po, atëhere,
nëse e hapi unë tash në Sublime Text, loja.js. Është shumë interesant këtu në Sublime Text, nëse nuk e keni zbuluar ende, është një mundësi, kur të hapni Sublime Text, nëse shkoni te Project, edhe shtypni Add Folder to Project, nëse shtypni atë edhe shkoni dhe e lokalizoni folderin e juaj të projektit, loja Start, atëri keni të gjitha filat në anën e majt. Tash unë mund të klikoj në index, mund të klikoj në loja.js, I kam imazhet këtu e kështu me radhë. Ok, të zmadoj pak ekrani këtu, or shkronjet. Ok, pyetja gimit është, si ta kufizojmë tash macën që mos të del jashtë ekranit, jashtë rrafshit, falë. Nëse shkoj tash te index dhe e testoj macën, maca tash del jashtë, kjo tjetër. Maca del jashtë rrafshit, që njerë të bëjmë miu, kam një tjetër macë këtu. Maca miu, në alë që pak. Tjetër folder, ju e keni këtë folder. E shini se maca tash ka kaluar jashtë rrafshit. Atërë, si të japë mi koordinata që mos të kaluar maca jashtë rrafshit? Vim këtu të kodi. Nëse e mendojmë tregimin, se ne e levizim macën me shigjeta në këto kondita. Këtu është ku thëtë se nëse shtyp shigjetën lartë, dhe të vëjo në këtu në comments. Komentet mund t'i shkruani në JavaScript me këtë shajin thyje, dy thyjesa, ose anglisht është forward slash. Nëse I bëni dy ato, kjo kalonë të përhimt, do të thotë se kjo resht tash unë që shenojnë bas këtyre dy thyesave nuk ekzekutohet. Unë vetëm do të shenoj këtë që ju të keni, mund të shenojnë dhe ju të njëjtën, edhe këtu unë do të thëmë se nëse e shtyp numën 38, I cili është për butonin që shkon lartë, maca që shkon lartë, atëherë ne zbresim prej ypsilon. Unë do të thëmë shigjeta lartë. Kjo e deklaron shigjetën lartë. Tu është shigjeta poshtë. Në këtë kondit kemi thënë shigjeta majtas. Në thënë zbresim prej koordinatës x. Dhe tu shigjeta jaftas. Atëherë fillojmë prej shigjetës djathës. Nëse ne e fusmi konditën e parë nëse maca shkonë të djathë, mos të kaloj jashtë rrafshit. Tash, vetëm se hup jashtë rrafshit. Mënyrën se si e bëjmë atë është nëse I vejmë një kondit shtesës të pronës x. Në thënë, ne mund të I shtojmë pronës x, maca speed, I cilë është me 2 piksela. Nëse njëherë. Mesajsh të të sajrë. Oke. Atër, thejmë, edhe këtu një kondit, thejmë, nëse nuk e te I kalon rrafshin, vetëm të I heki këtu mesajsh dhe këtu që vinë, nëse nuk e te I kalon rrafshin, njërën se si thejmë atë, është nëse prona x e macës, e vejmë e thejmë një kondit, nëse prona x e macës është ma e vogën se gjersia rrafshit, dhejmë rrafshi, pik width, dhe I hjekim këtuaj se 60 piksela. Kjo më varët tash prej, numra që më një zgjedi këtu 60 piksela, 32, 100, tash më varët prej gjersis të macës. Ju mund t'i ndroni këto më basë se sa është e trash maca e juaj, me grafikën e juaj, ta që provojnë. E njerë si që kemi mësuar, e që shoj këtu, kjo macë vizatohet prej lartë, këtu kune jam duke e bërë me miun, jam duke e point me miun, ose jam të, se I thejnë shqiptas, duke e kufizua me miun, prej këtuhit
dhe te posht vizatuat Marsa. Dhe me thënë 0-0 e Marsës është mu këtu. Okay? Tash, nëse thejmë se ky X është ma i vogël se rafshi, atëhere duhet të hekmi të paktën trashësin e Marsës. Kjo duhet të vendosë, kjo mund të e lem Marsën që gjysma Marsës të kaloj jashtë rafshi. Okay, tash ma shumë se gjysma, unë nuk mund të leviz Marsën. Arsyen se e kam lënë gjysmën, për shkak se miu ndonjëherë është bashkë në çosh, e nëse nuk e lejmë gjysën e Marsës të kaloj jashtë rrafshit, atëherë nuk do të kemi mundësi ta prekni miu. Okej? Okay? Tash nëse ti ja jep koordinatat miut që mos të kaloj bashkë në çosh, ajo është duke e ndru koordinatën këtu ku thot random miu dhe në vend 100 mund të thosh 160, atëherë miu nuk do të kalon asnjëherë në qosh bashkë. Edhe ti mund të anaj me ndru koordinatën e Marsës dhe me thejmë 100 këtu. Nëse thejmë 120 për Marsën, shembull, ta marrë mi këtë shembull, nëse thejmë 120 për Marsën, atëherë Marsa nuk do të prek tash qoshin. Tash une e jem duke shtypur, tas jeren butonin e djath dhe Marsa është kufizuar që mos të shkon më shumë se kjo kufi këtu. Këmë thënë e marrë me njërë macën, e cilë e 0-0 lartë, dhe i hjekim 120 piksela, atëherë macën nuk e prejkë nërën e dhja. Qoshin, okej? Okay? Që shumë rëndësi, që të ndrosh edhe për minjën, që edhe minjën mos të kaloj asë një herë në qosh në anën e dhja. Okej? Okay? Atëherë, vazhdoj me tjerat, kondita e parë është për të dhja. Nëse vazhdojmë tash me anën e majt, thejmë if masa x, në këtë rast thejmë gjersa masa x është ma e madhe, se thuaj se, adhe e vazhdojmë me 0, okay. është ta 10 piksela, do të ishte pak më mirë, minus 10, po hajde vazhdojmë me 0, nëse maca x është ma e madhe, dhe njëre shenja është ma e madhe se sa në këtë rast, atëre futmi në kondit, shtoja, kur është tjupe shigjetin, e maj, shtoja speed. Dhe më thënë, divizi macën x, gjersa është ma e madhe se 0. Kur të kalon, kur mundohesh që të delsh minus 0, më e vogël se 0, i cili është në numrat minus, atëherë nuk do të shtohet maca speed, dhe do të ndalë macin. E bëjmë refresh, dhe në anën e majt, është maca, shifni maca në grafikën time, 0-0 është pak në të majt. Jo shumë anësi që ta kuptoni, se qysh vizatohet maca në atë rubrikën, në kutijën e se rubrikën e vetë, unë mund të bëjmë një print screen dhe të hapi këtu një Photoshopin, vetëm të spjegojmë të në pak ma letë. Të vi këtu dhe të shëpë një pytje tjetër. Ok, pas edhe disa të tjera, unë do t'i përgjigjem të shpejti. Atëherë, le të hapi këtë print screen që e bërë. Vetëm t'ju tregoj se maca, kur vizatohet maca këtu, 0-0 e macës është bashkë këtu në qoshë. 0-0. Në thonë pika 0-0, se ku vizatohet maca, nëse e marrë të shumë shpejtë në qoshën tonë, e vesë e dhe në tëmbi macën. Dhe edhe njëherë, maca fillon x, x i prona x e macës është mu këtu, në këtë qoshin këtu. Në të manë gjyre në kuqe, të ashtë një më mirë. Dhe më thonë,
sa herë që i referohemi pronës x të masës, jemi duke ju referuar kësaj pikës këtu. Okay? Për atë arsye, nëse themi 0 e masës, ose nëse themi se prona x është më e vogël se 0, atëherë jemi duke i referuar kësaj pronës x. Kjo është arsye për shkak se masa jonë nuk e prek qoshin tash në anën e majtë. Nëse dojmë ta prekim qoshin, atëherë themi mund të them minus 10, atë e provoj minus 10, sa larg shkon. Edhe pa, minus 20. Atër jemi afer në qosh, minus 15, po ka bashk zë qosh. Jemi në 15, edhe shqipi tash. Është në qosh në anën e majtë, dhe në qosh në anën e tja. Nuk shkon, nuk e te i kalon tash qoshe. Dhe në thënë e kemi bërë për kufizimin në anën e majtë dhe të dja. Tash e bëjmë për kufizimin lartë dhe poshtë. Tash lartë dhe poshtë prap del jashtë ekranit. Atër i vejmë konditër për këtë. Shkojmë shi gjeta poshtë. Tash tem if maxa y është më e vogël se sa rrafshi, edhe këtë rastojnë height, dhe ja hjekim 120, e vëjnë kunditën, e shumë rëndësi që të vëjnë maca y plus maca speed brenda trupit kunditës. Dhe një rejnë në këtë kam hapër trupin dhe e kam dyllur këtu. Okay? Atëre e testojnë këtë, tash maca me shkute poshtë. Dhe tash nuk shumë poshtë se minus 120, e prej pak poshtë atje, nëse doni që ta shtyni maksin pak manaj, që mos me shkua që poshtë, atër theni 125 këtu, dhe në thane ngrejnë maksin pak manaj, e mirësht, edhe lartë është. Nëse e mërën konditën lartë, thejnë, if maksa ypsilon është maj madhe se nëse 5.10 edhe lartë, të shohëni të fit në dhe kjo. Ok, dhe në qëllim në fajlë dhe shohëni lartë. Ok, dhe ishtë në ilën të dalë, dhe në fejmë rjefëtu. Ta shështimë. Dhe sot kemi bërë për kufizimin poshtë, lartë, majtas dhe djathas. Maca nuk mund të shkoj. Jashtë rrafshit ashtë. Okej. Nëse nuk është kjo qartë, atë e lirisht bëni pytje. Unë e vetëm se kam vendosë konditat ku shtytni shigjetat. Nuk kam vendosë disa komente e cila i referohet shigjetat. Për shumë rëndësi të veni rej këtu në shenjat, ma e madhe se sa, ma e vogël se sa. Nëse keni pytje për atë, lirisht bëni pytje. Nuk kaloj këtu dhe të shoh nëse keni në një pytje tjetër. Okej, a mund të shënoni së shpejti a ndëgjoni a jo? Nëse keni mundësi dhe të shënoni po jo në këtu ku thot bëni pytje live. Nëse ndëgjoni, atëherë shënoni po. Ok, pytjen tjetër që unë e shohë, është në brëma, profesor, dëshiroj të di se do të punojnë ndo një web faqet të tërën, dhe më thënë komplet, dhe a do të punojnë me kodime të JavaScript. Po, këto dy klasa janë si klasa fillestare që të shohim se deri ku mund të arrim, ose sa është interesi student dhe kështu më radhë. Po, tash ne do të kalojmë me klasët tjera, që do t'jenë disa pjesë të website-it, dhe do t'jetë një klasë e cila e kompleton një website të tërë. Nuk do të punojmë vetëm në front-end, tash për tash jemi duke punuar vetëm në gjuhët programuse që quhen të front-endit. Front-end do më thonë, diçka që vetëm që shef shfrytëzuesi. Nuk, në të së shpejti do t'kalojmë edhe ku do të ruajmë informata në databazë, do të kalojmë në gjuhën e, i thajmë, në back-end, gjuhën e serverit,
i cili i pranon informatat tona dhe i ruan në database. Si një ndër projekte që do ta ndërtojmë, do të jetë një website sociale, sikur që është Facebooku. Do ta marrojmë një Facebook shumë të lehtë me një fjalë. Do të mësojmë se si të krijojmë një wall të Facebookut dhe sikur i ftojmë shokët tonë, ata pastaj të vendosin informata, se cili do ta ketë llogarinë e vet, e kështu me radhë. Dhe do të mësojmë si ta bëjmë atë, por me kalimin e kohës. Do të mësojmë domethënë pjesë të vogla në JavaScript, në HTML, pastaj do të kalojmë në gjuhë tjera në back-end. Gjuhët e back-end që do t'i mësojmë, gjuhët e serverit, do të jetë me PHP edhe MySQL. Do të mësojmë po ashtu për Python, është një gjuhë programuese Python, dhe do t'i prekim gjuhën programuese Ruby on Rails. Okay? Kjo e në gjuhët e serverit, gjuhët e back-end. Okay? Do të fillojmë me PHP, PHP edhe MySQL, e cila është një gjuhë open source, që komuniteti është shumë i madh. Në një të gjuhë është marruar edhe Facebooku e disa aplikacione shumë të njohura botërore, Yahoo e kështu me radhë. Yahoo në përgjithësi përdor PHP, pastaj është një aplikacion që kemi dëgjuar WordPress, i cili mundëson në pingin e blogger dhe website dhe kështu me radhë. Dhe ne do të apsekim në thellësi gjuhën PHP. Okay? Do të përmendim edhe për Python në back-end, se si punon Python edhe me Ruby on Rails. Përsoj se Omer Gashi, përsoj se kjo i përgjigjit të pytjes tuaj. Nëse keni do një pytje tjetër, atër vazhdoni, për ndryshe unë do të vazhdoj. Burimi e thotë se a ka fillu, po nuk po ndëgjohet, nëse shkon dhe bën play aty në YouTube video dhe e bën fast forward, shkon prakë të para, se të një këtë shqipë me lëvizat të në playhead, pak ma manonën e pja, të të mandë gjosh edhe njëre. Okej, unë do të vazhdoj me disa unë të kam shumë shtirë prej anglisht që për taj vetës. Të vazhdoj me disa gjera që jenë shumë rëndësi ju të dini për shkollën tonë, për iniciativën e kësaj shkollës dhe qëfar plani ne kemi në të ardhmen. Të shumë rëndësi që të dini. E në të shkëtë që kamerën, ju nuk kam nevojë. Ok, shumë mirë. Të ta ndaj ekranin nëse kemi nevojë prapë. Okej, të thotë të iniciativa e kësaj shkollës, edhe janë disa shkolla tjera që ne i kemi lëshuar për Kosovarët, si shkolla janë të gjitha falas, janë papare, është qëllimi që të stimulojmë rinin tonë në lëndët shkencorë, dhe në anglesht, në gjuhën anglesht. Ka shkemi edhe shkollën online e gjuhës angleze, cili ka ofër 4.000 studentët ashtë, dhe kemi filluar edhe shkollën e matematikës, frikë kjo është filluar, dhe ne do të vazhdojmë edhe me këtë shkollën e teknologjisë. Tash, end goal, ose qëllimi për fundimtar i këtyre shkollave është që të ndërtojmë inxhinierat software. Ne kemi një kompani këtu që është vendor me Microsoftin dhe Amazonin dhe ka lidhje të ngushta edhe me tjera kompani ku mund të bëjmë outsourced punës në inxhinierat e Kosovës. Atë proces vetëm kemi filluar, kemi këtë inxhiniera në një produkt dhe on call kemi një 22 inxhiniera tjerë ku i afim punë mjërë kontraktore. Po ne qëmimi është që të formojmë inxhiniera në tardëm dhe të punësojmë deri me 1.000 ose 10.000 e kështu në ranë, barët se sa inxhiniera mund të prodhojmë në Kosovë apo në Shqipërinë e vendet tona. Po nënë kjo qëmimi kryesor i këtyre shkollave, që
në fund të krijojmë inxhinierat të softuerit. Ne mendojmë se për një vit mund të arrijmë qëllimin që të kemi një 200 ose 300 inxhiniera që bëjnë punën prej Kosovës. Në një fjalë, punon prej Kosovës për kompanitë e perëndimit, sidomos kompanitë në Amerikë, sikur që janë të bërë edhe tjerët. Okay? Kjo është qëllimi kryesor. Tash, pasi të vazhdoni shkollën të kjo akademia unë jam koder, duhet të kaloni në një universitet i cili është i përgatitur dhe nga Washingtoni këtu, profesorët në atë universitet janë prej kompanive të ndryshme, inxhinierat dallum, inxhinier prej EA Sports, nëse ju shumë për juve e dini EA Sports, EA Sports që luni me PlayStation e këmëra, është drejtori i zhvillimit të EA Sports, kemi shumë program, managerat të ndryshëm prej Microsoftit, Amazonit, kemi disa drejtorat prej Apple që në të japin mësim në këtë universitet. Tash, për të kaluar ju në këtë universitet, duhet të tregoni se jeni të sukseshëm në këtë akademi, në akademin unë jam përderë. Ajo është arsye që unë e ju kom shty që të dërzoni projektin, të klasa parë, tash të klasa 2, të kështu më radhë. Do të thotë se unë mund t'ju kaloj juve në atë universitetin, cili do të hapët ndoshta në shtatorë, edhe ajo nëse do t'jetë krejtësisht online, një profesor do t'jenë eminent inxhinier dhe drejtorat dallum të kompanive ndryshme në Amerikë, por për të kaluar atje duhet pa tjetër të tregoni të suksesshëm në këto land që i na duke i quar tash. Okay? Aty do të ketë land shumë më profesionale dhe do të bëni shumë më të përgatitur që të punësoheni prej Kosovës, do të punoni prej Kosovës, prej zyreve tona që kemi në Kosovë. Ok, kjo është qëllimi. Nëse keni ndonjë pyetje për këtë qëllim, se çfarë ne dojmë të bëjmë me këto shkolla, atëherë lirisht bëni pyetje. Përndryshe, unë do të kaloj dhe të përgjigjem disa pyetjeve që keni pasur përmes emailave, disa problemeve që keni pasur duke ndërtuar lojën. Edhe do të ndaj ekranin prapë. Atëherë ju lirisht vazhdoni dhe bëni pyetje. Screen share. Ok. Ta shumë për juve, keni dërguar mesazhe se keni jeni stopu qysh në fillim, ku masa dhe rrafshi e liniu nuk ju ka shfaqur në ekranin tuaj. Ok. Janë disa gjëra që unë nuk kam përmendur në videot e më hershëm. JavaScript është case sensitive, shumë e nësi ka dini të. Case sensitive dhe më thonë se shkronja duhet të jenë ashtu si që kemi në e këtu. Nëse thoni, shembul, kam pasë rase që ju keni quar mesaj, nëse thoni append child, e shifni që append child që nëtë me cëtë madhe në me disku. Okay? Nëse vëni cëtë vogël, ajo nuk do të punojnë. Këtë do të thotë se JavaScript, do në mend, është një gjuhë programuese e cila është case sensitive. Nuk mund të thësh, se mund të thush bari këtu me të madhën brenda. A kuptoni? Ose si që përmendëm, append child. Të e në shumë rëndësi. Tash kemi, kam pa shumë e rastet ku ju keni gabuar në të shkruar, kam pa rast ku keni shkruar bg image, image me a, kurse kjo variabël këtu është me E. Apo kujton, nëse deklaroni variabël me A, atëherë edhe këtu duhet me A. Tash, nuk do të thotë se nuk do të bëni gabime, kështu do të mësoni për i gabimeve. Tash, si të korrigjoni gabime? Ku e dini se a keni bërë një gabim apo jo? Unë nuk e kam përmendur edhe këtë, por kam shënuar në disa mesazhe brenda në kolaborimin tonë aty ku diskutojmë gjëra ndryshme. Dhe shembull, nëse e keni bërë këtë gabim, image këtu me A. Okay? Edhe e bëjmë sigurimin e kësaj, kalojmë këtu dhe ja bëjmë refresh. Ta shëshojmë se asgjë nuk përshfaqet. Si ta zgjedhni problemin, çka do të bëjmë? Është një
një gjë që nuk e kam përmendur më herët, çdo browser e ka një thonë në anglisht debugging. Debugging do të thonë të gjesh problemi, se ku gjendet problemi në kod. Mënyrën në Chrome është F12 to F12 në keyboard. Unë zakonisht bëj klikimin e djathtë dhe shkoj të inspect element dhe pastaj kaloj në console, okay? Tash konsola këtu të tregon se ku gjendet problemi. Në gjuhën angleze thot uncaught reference error. Image is not defined. A u shef? Dhe më thonë po thot se BG image e ka fjallën për ketë këtu. Kjo nuk është defined, se ne e kemi defined me BG image me E. Ok? Kjo do t'i gjeni edhe problemet e juve. Nëse ju ka lindo një problem në kodim, atër edhe njerë kaloni në console. Njërën se se qeni këtë është F12 në tastier, dhe dhe qenë këtë elementin këtu, dhe të nëjë klikon në console. Unë jam duke përdorë Chrome në këtë rast. Ok? Ose unë e mënyrën se si e bëra, është kam klikuar me anën e djathtë të miut dhe kam klikuar në inspect element. Ok? Edhe të kam kaluar në console. Tash në anën e djathtë, krejt në qosh anës djathtë. E shedi BG image is not defined dhe të regon reshtin. Të loja.js reshti 10. Atër unë shkoj të loja.js reshti 10. Edhe shoh ku problemi. Problemi ka ka se BG image nuk është defined, se e kam shtypur ndryshe. BG image është me E. Okay? Disa gjëra tjera se unë kam parë, se disa për juve keni harruar dhe keni shtypur semicolons edhe këtu shembull. Ose disa për juve kanë shtypur këtu semicolon. Okay? Tash, të gjitha këto probleme, nëse keni ndonjë gabim në syntax, quhet syntax error. Nëse keni ndonjë gabim në syntax, atëherë mund të shihni ato në console, siç e përmendëm më herët. Ne shihni aty ndonjë një pyetje këtu. Okay. So falni vetëm pak. I për drejt, se dola preja se faqës, edhe dhe të shkoj të më një pyqje këtu. Ok, pa pyqje tjera. Me testoje me një browser. Inero prof, nuk kam qasje në live session, po mden, please stand by. Duhet klikoni në play, nëse klikoni në play. Ose testoje me Chrome. Më thonë klikoni në play, burim. Jo, kush ka për këtë ty, burimi. Po. Nëse nuk klikoni në play, nuk do të shihni një live session. Ose bë një refresh ekranit, nëse keni qelluar të ajo grafika ku thot shihemi të shturën, duhet t'ja bëni refresh edhe duhet ta shihni live session. Okej, në një pyetje tjetër nëse keni. Na di shoh këto pyetje të tjera. Desha të bëj një pyetje ose pasi që jemi në live të gjatë, a mundesh që gjatë live të bësh screen record për ta po? Kjo është shumë interesant, jet liri ka bërë pyetje se a do të bëhet, a do të incizohet kjo ligjërat, kjo do të incizohet, është duke incizuar drejt për drejt tash, dhe në fund mund të shihni këtë ligjërat në të njëjtin vend, okay? Edhe ligjëratën tjetër e vazhdojmë shtunën tjetër. Okay, tjera pyetje. Në dhe në njerë pyetje ka shkon, a do të incizohet kjo ligjërat drejt për drejt, edhe përgjigjë është po. Okay, tjera pyetje këtu. Jo, minjohës, përsojnë dërruar, do të namësoni se si të bëjmë app për iPhone dhe Android. Po, shumë interesant, shumë pyetje mirë. Duhet të di, sa do të zgjasë këtë kurse online dhe sa do tjetë periuda dhe pas përfundimit, a do qërtikomi. Ok, pyetja vjen prej Omer Gashit. Pyetjet, janë tri pyetje këtu prej Omerit, thot,
A do të mësojmë për zhvillimin e aplikacioneve në iPhone. Po, do të kemi 2-3 klasë që do të mësojmë si të ndërtojmë një aplikacion në iPhone, një aplikacion shumë të thjesht në iPhone, pastaj klasa 2 do të kalojë se si iPhone-i mund të komunikoj me serverin, njëjtë mënyrë edhe për Android. Tash, kur të kalojmë në universitet që përmenda unë, do të mësojmë edhe disa procedurat më të avancuara ku e ndërtoni një aplikacion dhe ajo mund të kaloj në pajisje ndryshme. Nuk keni nevoj të bëni shembol një aplikacion për Android, një aplikacion për iPhone, një tjetër për Windows. Do të mësojmë se si të ndërtojmë me teknologjinë e webit, është shumë interesant, me teknologjinë e webit do të ndërtojmë aplikacione ku mund pastaj të ti shfaqmi ato ose ti renderojmë në pajisje të ndryshme. Të ndërtojmë aplikacioni për pajisje ndryshme përmes një kodimi, një framework të kodimit. Okay? Pyetjen tjetër që ka bërë Omeri, ka thënë, a do të certifikomi online? Te unë jam koder, do t'jetë një certifikat, e cila do të mbrohet vetëm prej unë jam koder.com. Okay? Kurse qëllimi e njerë është që ju të kaloni në universitet. Aty do të merrni një diplomë prej Washingtonit, prej Washington State. Këtu e kemi edhe një Selin, dhe ai universitet do të mbështetet prej administratës këtu në Washington State. Sidomos prej administratës të kompanisë që kemi këtu që thot EDU On Go, e cila kompani tashmë ka prodhuar një sistem që përdoret në më shumë se 109 vende botës. Më shumë se 2000 institucione. Dhe ajo do të ju lëshoj juve një diplomë e cila është e ka qendrën apo mbështetjen prej administratës në Washington State. Okej, okay? Atëherë është kur të kaloni në universitet. Por po, do të keni një certifikat të niveleve ndryshme këtu për unë jam koder, edhe kjo është një certifikat shumë e rëndësishme. Tash, diçka që është shumë e rëndësishme të përmendi. Unë së shpejti klasë dhe unë jam koder, do të kaloj në gjuhën angleze. Nuk do të ketë shumë klasë në gjuhën shqipe, nështë edhe një eventualisht, tjerat klasë do të jenë në gjuhën angleze, shtu që është shumë më rëndësi ju të avanconi në gjuhën angleze. Nështë disa për juve nuk e pëlqeni këtë, por për të kaluar në universitet, aty bëhet mësimi vetëm në gjuhën angleze. Profesor të gjonë edhe njëherë, të gjithë prej këtuhit, ata nuk din shqip, kështu që ligjeratat, njësit, klas tjera që do t'i zhvillojmë, edhe të unë jam koder, do të jenë në gjuhën angleze, nështë edhe një klas dhe arbojnë në gjuhën shqip. Okay? Kurse ligjeratat drejt për drejt mund të jenë në gjuhën shqip. Në këtë mënyrë si që kemi vërtësh, kjo mund të jenë në gjuhën shqip. Okay, pyetje tjera. Të bëj refresh këtu, të shepo ke një pyetje tjetër. Okej, burimi, jo, Besarta, bëm pyetje. Cilat libra mi kishe propozu me i ledzu për JavaScript dhe HTML? Këtë përgjigje mund t'a jetë për mes e-mailit. Janë disa libra që unë kam hasë në HTML, po zakonisht për gjurë programuese, mësimin se si e bëjnë në përgjësi developerat, ose zhvillues, koderat, e bëjnë në web, do më thonë prej, e mësojnë më shumë prej webit, prej tutorialeve të ndryshme. Besarta, unë do të shenoj këtu, edhe do të dërgoj një email, me që se kemi emailin tuaj kur jeni registruar. Dhe të pyetja është se qëfar libra referoni për HTML dhe JavaScript. Janë disa libra dhe njëherë, unë do të nuk kam kontroluar kohëve të fundit librat tjera që kanë dalë në tregë. Janë disa libra që është HTML for Dummies, i thonjë, ajo ka qenë shumë libra e mirë, por do të dërgoj një email.
Një website që kam cek një herë, e cila është shumë e rëndësishme, do ta ndaj ekranin prap. Është website-i W3 Schools. Kjo është shumë një website i mirë, w3schools.org. W3schools.com. W3schools.com. Okay. Kjo është një website shumë i mirë. Cili mund të kalosh këtu ku thotë Learn HTML. Dhe këtu mund të provosh edhe vetë ku thotë Try it yourself. Këtu ta jep një shembull, kemi mësuar strukturën bazike të HTML-it. Dhe nëse do ta provosh vetë, mund të kalosh këtu Try it yourself. Dhe shef në anën e majt e ke kodin dhe në anën e djathtë e ke rezultatet. Do thonë nëse ne dëshirojmë këtu ta bëjmë një link, anchor tag, shambull dhe do në të bëjmë Google këtu, dhe e bëjmë një link http Google, atëherë e bëjmë submit code dhe e shohni linku në anën e djathtë. Tu mund të praktikoni edhe të shikni se si shfaqen kodi jot në një herë në anën e djathtë. Dhe të nëse klikoni në të Google, në ndoshe, të bëj target, të kjo da vëvën kjo, target blank, kjo e hap një faqe një veti, kjo e hap Google target blank. Ok, në mërë kjo është një web faqe, e cilë është shumë ma e mirë se Libra, që të studioni, ok, se ju jep edhe shembuj ku mund ju t'i përdoni, shembuj kemi Basics Elemented, HTML Elements. Kemi mësuar për elementin paragraph, tash vetëm sa ja jepsh një shembull për href. A shef e hap tagën këtu, start tag, dhe e mbyll tagën këtu, dhe elementi shkon brenda. Elementi mund të jetë çfarë dosh, në gjuhën shqipe, apo çfarë don të i kesh këtu paragraf. Okej? Tash e jep këtu shembull këtu, edhe është shumë një website i përsosur, që li quhet w3schools.com. Kemi një gjuhë tjera programuese, shumë nëse shkon të JavaScript, edhe kemi few statements, po do të flasim më gjithë në session të armën. Functions, dhe si deklaruat një variabel, i cili është string, tash, variabla personi, edhe e ki string. Të thotë se është e njëta, dhe më thonë nuk kjo shumë rëndësi të dinë, në JavaScript edhe në HTML white space nuk qonë pesh. White space dhe më thonë nëse unë të i bëj kaqë le hapsirë, ajo nuk qonë pesh. Si që keni parë në Add Event Listener vend që të bëjmë në njëtin resht të funksionit, unë kam kaluar dhe kam bërë resht e treja, kjo nuk qënë pesh, dhe njerë në JavaScript, po edhe në HTML, white space, nuk mbarë, nuk qënë pesh me kjo. Ok, ajo shumë rëndë si të dinë, në disa gjuhë programuese, ajo qënë pesh. Ok, komentet, përmendëm komentet, këto lihen me 2 forward slash, ashe, më thonë se, browseri nuk i renderon komente, këto jenë vetëm për referenca tuaj. Nëse do një të shkoni dhe të leni komente në gjdo vendu, shambull lartë, leni komentin dhe klarojmë objektin të rafshin ok, e dojmë atë, këtu thejmë dhe klarojmë gjersin dhe gjatsin. Kjo për juve që të dini se her që të kontroloni këtë kod mund të lexoni komentet e juve ose për tjeret nëse e ke ndërtuar një kod dhe ke lënë komente atër të tjeret developera, nëse të tjerat kodera që vinë dhe punojnë me ty bashk e shohin dhe lexojnë komentet tua se qëfar ke desh të thosh në këtë kod. Kjo kodin që kemi ndërtu na është shumë i thjesht, nuk ka pas nevoj për komente, por nëse do një të lini komente, mundin e këtë mënyrë, me forward slash.
ke burimi, po ka probleme me live session. Kjo do t'jetë e incizuar burim dhe mund t'a shesh edhe më avonë. Atëre, e ndonjë këtu. Okej, kaç ishte për këtë live session, zakonisht do t'jetë një orë, por nuk kemi pasur pytje të mjaftueshme, dhe të shumë mos kam anashkallu në një pytje. Desha të bëj pytje me thëmë... Po, unë i kam përgjigjë të gjitha pytje këtu, do të shkoj aty ku thot, a keni në një pytje, Okay, i dashur zor. Po, do të thonë një pyetje është ka qenë se a është kjo live session drejt për drejt në ora 18 me sistemin evropian apo amerikan? Do të thonë në ora 18 me kohën e juve. Okay, gjithmonë në ora 18 me kohën e juve. A kam si si më vonë kohën e fundit. Disa për juve keni pas pyetje se a ka mundësi të jap kodin e loja.js dhe nuk ja kam dhënë atë për shkak se unë du që ju të mësoni se si të bëni debug që i tregova më herë, si të bëni si të thënë korrigjimin e problemeve që keni. Edhe një herë e përmendëm se duhet të shkojmë në konsol dhe të shohim se ku është problemi. Okej? Okay? Kjo është shumë anësi të dinjë, për shkak se kur kaloni në zhvillime të ndryshme në të ardhmen, ju do të keni mundësin që ta shihni problemin se ku gjendet dhe do ta zgjidhni problemin. Ajo është arsye që unë nuk ju kam dhënë të gjithë kodin e loja.js. Disa për juve keni kërkuar atë, unë nuk e kam dhënë kodin. Nëllë, me të mërë fatë të efekt. Screen sharing, ok. Tjetër pyetje. Jam duke lexuar pyetjet që jam bërë në mësimin, a keni ndonjë pyetje? A do të kaloj prapë këtu në live chat që kemi ne. Po më të jam i njohur shumë për punën që e bëre për ne, edhe gjuhën shqipe nuk e pas ke harruar. Keep going. Faleminderit, teatron, unë më mundohëna për gjuhën shqipe, po kam probleme, unë një ka vëzhu kështu drejt, kur të flasë në gjuhën shqipe, sidomos për në anë teknologjisë, mundohëna t'ja përfej vetës sa më shpejt, edhe të të tregoj në gjuhën shqipe, shumë nga njerë pak qalojnë gjuhën shqipe, por ja rrim qëllimi. Për shumë edhe një vërë, a do të ketë trajnime në HTML? Po. Në fënë, pjasa parë është për HTML. Është të pykja ka trajnime për HTML. Pjasa parë, një orë kodin është për HTML. Edhe njerë, ju kisha inkuraju të gjithve që të dërzoni projektin. Po me mendja shumica për ju vetëm e keni dërzuar. Kjo shumë rëndësi të dërzoni projektin, se pa e dërzu këtë projekt, dhe pa e kry me sukses klasën në vijim, me cila është ndërto lojën tënde, nuk do të keni mundësi të kaloni në universitet për ata që janë të interesuar. Qëllimi është që ju të gjithë kaloni në universitet, ku aty bëhet mësimi prej profesorëve shumë eminent botëror. Ka janë inxhinierë dhe drejtorat dalluar në kompani gjigande në Amerikë. Kompani si që ta jemë maherët, Microsofti. Kemi drejtorin e zhvillimit të EA Sport. EA Sport ju e dini që ka ndërtuar shumë me lojna që ju luani në shta. Ose e keni parë duke është ju luaj. Këta jo do t'jem profesor që do të japim sim. Do t'jetë drejtori kryesor që ka ndërtuar qipin e parë të Apple. Arkitekti kryesor i qipit parë të Apple të iPodin. Fal, iPodet e parë, gjeneratat e parë të iPodit që e ndërtuar me një qip, arkitekti kryesor i qipit do të jetë mësim në këtë universitet e kështu me radhë. Unë këtu kemi vendosur të gjithë ata që kanë dorëzuar projektin, i kemi disa që ende nuk i kemi vendosur, ndoshta i vendosim këtë javë,
por ju inkurajoj që të dorëzoni projektin tuaj. Okay? Për klasës të parë, e cili thot ndërton web faqen tonde, tash edhe klasën e dytë do t'i futni projektet e lojës. Ta përmendi edhe njëherë, shumë rëndësi, lojën kur ta dorëzoni bëre me grafikat e tua. Do thonë lojën ndroja rrafshin grafikën, ndroje ti është e grafika tjetër, ndroje këtë macën dhe një. Është një website që une shkoj, Icon Finder quhet. Aty mund të gjeni grafika të ndryshme që janë open source, mund t'i downloadoni. Për shembull, nëse them qeni edhe maca, e shtypi dog, tu mund të merr tash grafika, tu lartë janë me pare, po nëse shkoni te poshtë, keni grafika shumë të mira. Keni grafik, shamo nëse doni këtë qenin vend të macës. Nëse qyre kafsh tjera, nëse doni luanin, luanin me zënë, Në po dhjeme në tash, do një hanë krejtë. se pinguini me peshki. Të shambo, e do një këtu pinguinin, ja voj PNG, e grafik të amon për dizajnin ton, edhe nëse une e marrë tash grafikën, këtu show in finder, hajtë a bëjmë dizajnin si në macis me pinguin. E voj copy, shkoj tash të loja jenë, Tu thom të images, ja voj paste. Tash, nëse don, duhet një alon emin të penguin, por unë duhet të vetëm duhet të avancoj matën, thonë e fshi matësak, ose e bëj cat 2, edhe këtu duhet të thonë cat.png. Ok? Tash, nëse e testoj index.html, duhet të kemi penguinin në vend të matës. Tash, e? Dhe më thonë, kështu janë droni grafikat. E me një grafikën, Hajë mund të gjejmë një peshk këtu, të avancojmë një me peshkin. Pesh. Këtë një peshk. Hajde shembo, pinguini e zemë këtë peshk këtu. Ok, ja bëj PNG, download. E marë peshkin. Edhe shkoj këtu. Ok, loja start, apo? Jo. Pa, kete desktop. Loja start. Ok, tash mend mouse. Ja le një numër 2 të mouse, që mos me fshi. Edhe tu ja le emrin mouse, këtë nga peshti. Tash më nëci është të androni edhe emrin, po të anaj do të androjmë edhe në kod. Nështë ta do të bëja të së shpejti. Tash unë se ja bëj refresh, tash kemi pinguinin me peshkin. Nështë e peshti tash ma i malë, mund të shkoni në Paint nështëta, Microsoft Paint, ose në Photoshop nëse dini edhe të aboni peshkin ma të vogël se maca. Se pinguinin këtë ras. Tash nëse do të marrë një background me Akko, që më ja boj Atlantika, ose Snow, Ice, Ice, River, covered in wallpaper. Ice, River, wallpaper, money graphic, take 2 hit. And the chef, I'm okay, take 2. Kjo pak është e madhe, unë mund të marrë grafikën prapë, dhe të marrë të qenë Photoshop të bëjë pak më vogël. Në mund se e bëjë save. E ujë këtë në desktop. Edhe ne e kemi 512 me 480 unë do të marrë tash atë grafikë dhe të zvogloj një mund të zvogloni edhe me Paint nëse do në Microsoft Paint 512 me 480 edhe mund të bëjë kështu Canvas Size 512 me 480 Proceed There we go Ashtë bëjë sigurimin e kësaj edhe e siguroj drejt të loja. Të lo emrin ice vafshi .png Ok, në fund jam të duke ndruar vafshi. E atash nëse shkoj këtu edhe
o background a e kemi këtu, në këtë rastin tonë, ja bëjmë një numër 2 këtu, që mos ta merrat background dhe janë droj ending signa dhe droj background. Dhe më thonë, vetëm ja kombinon disa numra këtu me tjera që mos lëfshin, tash i merr këto treja, nëse shkoj këtu te tash, që, dhe më thonë, në këtë mënyrë duhet të adrezoni projektin e juve, juve, dhe më thonë, projekti, mos t'i ketë grafikat e mija, ku t'i ketë grafikat e tua. Edhe ju tash e zgjellni, tash veni re këtu, pinguini nuk mund t'a prek peshki, tash e, këtu e problem, për shak se peshki ju tash është maj malë, ne, në koordinatën y, kemi dhën minus 32, cili miju ka qenë më i vogël. Ju mund t'a shkoni e një parametrat aty minus 32, ose të bëni miju më të vogël, ke peshki, unë e kam njëtë me bo peshki më pakon vogël, I ke pesh, pesh minus. Ok, ta shë pesh kën... Në vo... Në më në vogë të Edhe me siguru pesh kën. Fok. Atere vetëm e zëvendësoj peshkën tash që kam, tash që thëjmë mouse, por dhe të jambrojmë emat, e dhe do peshkën më të vogë, tash e peshkën tash është në vogë të pinguin. A dhe jambrojmë emat, nëse jambrojmë emat këtu, e më këtu thëjmë pesh, edhe këtu thëjmë background është një, edhe thëjmë për cat këtë të të pinguin. Ok? Edhe i fshim tjera. Pash kjo nuk do të bëj në ekranin tonë, se bëj refresh, ka hupën peshti edhe pinguini. Rafshi është aty, për shëtë se e ka emin background, nuk e ndru me emin e rafshi, si dhe background. Pash duhet në kod të shkojmë edhe të ndrojmë emin e fotografive të. Kemi cat, kemi penguin, pinguini, Edhe kemi për mouse, e kemi fish. There we go. Dhe në thonë, tash, këtë mënyrë mund të adërzoni për e kituar. E njerë kam pas shumë probleme me dërzim, disa për juve. Njërë se si e dërzoni këtë është, tash loja start, mund të jelini emrin, emrin që e kemi, që mund të adërzoni adiju, Edhe këtu ta shë bëj right click edhe compress. Të më e kompresoj ose zip në Windows dhe të vanë edhe këtë e dërzoni. E dërzoni këtë zip folderi. Dhe këtë zip folder ta shka brenda indexin, doja JS edhe images. Të gjitha këto duhet të ketë brenda të folderi zip. Ok, move to trash. Dhe më thonë, të kanë e këtë doja start. Ok, a kini në një pyke tjetër. Kuri... Ok, pyke tjera. Në një këtë rëndime në HTML, për shumë në rivolë, vjenë të vjenë, për në shumë për në njohje, për në gjëratë, për në rëndime. Desha të ju përfani pasi që kam qenë i zemë e përvinë dhe mes, nuk ka problem vërim. To, të gjitha klas të unë jam koder, janë në basë kohës që keni ju. Sa ma shpejt të kryni klas, aq ma shpejt avancioni, aq ma shpejt do të kaloni të universiteti që përmendëm më herë. Të më thonë, mbarët prej juve, nuk është kufra problemi, nuk kemi, që tojnë, nuk kemi, kufizime se kur duhet t'i dërzoni projektet e juve, ose kur duhet t'a ndjek një njësi më si mod. Okay? Gjdo të shtune që përmendëm, do t'jep një një ligjerat e hapt, ma shumë pytje për gjegje, probleme që i keni pas gjatë ta një javës me kod, do të mundona une t'i përshkruaj në ligjerat. Okay? Nuk do të ndërtoj drejt projektin e juve. Ajo do t'jetë që ju t'im dhe gjoni një gjeratat e inqizuara për ndërtimi projekte, tu do t'jemi më shumë në mënyrë
bashkëpunuese ose interaktuese, a thuhet në shqip, nështë ta, ku na mujë me interact, me bashkëpunu në me zveti, me ju bëni pyetje, unë e përgjigjna, keni në një problem, bëni pyetje njëri tjetrit, e kështu me radhë. Ok, kaq është edhe për këtë njësi, drejt për drejt, të në thonë kemi kaluar një orë tash, është gati se vjetë të na, të juve është ora 7, e di që në është ta koha nuk është e qëllume, për shkak se të shtunën në ora 6, zakonisht të na dalin nga për kafe, e në është ta nuk ja kom qëllu kohës, por nëse keni ndë një kundështim për kohën, atër njërisht më tregoni edhe unë mund të ndroj kohën, por tani për tani du të lë në ora 6 me kohën e jume, tukur që kemi një gjerafen e sodit. Atër, dhe të lëshoj kamerën prapun e këtu, e nëse nuk keni ndo një pytje tjetër, e përfundojnë një gjerafen e sodit e cila është e inqizurë. Unë e pytje të juve jam duke i parë këtu, pro, përsëblajnë dhe zip, si janë falës apo gabojnë. Sublime Text është falas një verzioni Sublime Textit. Zipi është falas në përgjësi. Në thonë, Windows mund të shkoni të Send To, në thonë e klikoni folderin me anën e gjatë mil, edhe shkoni të Send To edhe thotë Zip ose Compress të mharuar, kurse në Mac, kërë të Windows në të shumë, në Windows është Send To edhe thot Compressed. Ajo është gjdo Windows e ka të papadë. Ok? Send To Compressed. Sublime Text versionin... Falit. Versionin që e downloadoni është papadë. Ose versionet e reja që i ka Sublime Text, aty kalon të nej dhëtë pagueni. Ose është papadë, ma me... Una versioni që e ka njëm dhëtë pagueni është papadë. Nuk o problem, une pak ende jam me simptomet e gripi që i kam pas, por gati se më ka kaluar. Në tjeri, falenderit shumë për juve, falenderit gjithë dhe njëherë, nëse nuk keni dhe një pytje tjetër, atëre përfundojnë, përson një gjiratën drejt për drejt. Eshe një kërfarë një për drejt. Unë kam 7Z, edhe 7Z mund të përdojsh afron. Nëse kje 7Z për me zip, nuk o problem, unë e muj me unzip. Nga ana jem, okej? Kështë nuk o problem nëse e përdojni 7Z. Por, përgjësi mund të bëni vetëm zip, në Windows, ose compress në Mac, e cilaj e në të zip të lejnë. Jetër pytje. Okej, atëre in the frame nuk shof tjetër pytje këtu në anën e djath të ekranit të ndër. Në to të shku pak si ma nga dale, pytjën e fundi që jem duke pot, afroni une kam 7Z, një software që bëhën zip, nuk o problema jo, që i kompreson file, po mund të përdoni edhe të kompiterit që vjen me to. Ok, atërë ndërprejmë ligjeratën drejt për drejt, mund të shikoni ligjeratën inqizuar, kalofshi mirë, ndëgjomi gjatë javës me pytje përgjigje dhe me klasën në vijim që do të ndërtojmë, e cila do të kjetë më shumë e HTML dhe JavaScript. Përshëndetje gjithë dhe ndëgjomi shkunën tjetër, një meqi dhe rjetër.